E quaj lagje e re, por në realitet nuk është kështu. Mjafton një ditë shi dhe borë që rrugët me gropa. Në këtë zonë periferike të qytetit të Kuksit të bëhen të pakalueshme, jo vetëm për banorët, por edhe për makinat. Banorët thonë se gjatë dimrit duhet të veshin çizmet për të lëvizur në rrugë. Më të vështirë e kanë fëmijët e shkollave dhe kopshteve, që kalojnë aty çdo ditë. Shifet katastrofa e në siri që është thonë, pala, a morë, këtë lësh me qi se dalin fëmijët, me makina të qitë, rrë, si shpek që i keni vetë, s'ko në vëjë me thonë, të batë ujtë rrëdhin, komplet, i këna shku të usilësi, usilësi, vëjnë, i kanë pronë punëtor, s'ka në regjion, këtë rrëdhë ujë. Problematik tjetër është edhe prania e madhe e mbetjeve urbane, brenda lagjes për shkak të mungesës së kazanëve të mbeturinave. Jo, normale nuk është. Pse? Pse, se s'ko rregull, kazana duhet me i vonë, vëllaj, po atë njës tash, që ne me bomi i pu, 30 metrë gjatë shkën të qitë për të tari. Që shë vetë, dalit lëvë me palëvë, a skandal, marëm o qizë më lasfejke, ose plasmasë, në është s'ki, që është ajdo ola, s'ki që të banë. Sa ko shtet, as ko shtet, se dip ma gja. Në lagjin e re në qytetin e Kuksit jetojnë më shumë se 1.000 banor, ndërsa prej vitesh, aty nuk është bërë asnjë investim për përmisimin e infrastrukturës nga bashkia.